Të bashkuar dhe me një hall të përbashkët, shitësit ambulant po protestojnë në bulevardin Kërstem Misirkov, aty ku deri sot kanë bërë shitjet. Kjo është hapi parë që kena me marë, pasi ato nuk dojnë zgjedhje, me neve mu dalë mu ullën, nuk dojnë me biseduhe, ne i thamë shumë mirë në të regulot pazarit, ne të nga banë zgjedhje, sa ato pi pazarit më dalin, se nuk ashtë i regulun pazarit, ne në pazar të prish dojnë me nështi me shita. Pasi nuk dojnë zgjedhje, ne do të imbarë në zgjedhje të tona. Zgjedhje nuk nga kanë premtu, kanë arë këtu veç nga kanë thonë duhet sikur se njëherë ku e kini pa në familje, kur jeni në zorë dhe ju duhet mu shtrengue që me mbjetu situatën. Si do të mbjetoj shti situatën kurse nuk ki onash. Qëfar zgjidhja i mu mje? Aj as zgjidhja, as kur gja, vetëm ti ljargohu. Si të ljargohana? Si të ljargohana? Ja zbisa këva da kajëm dhe ka ova ne e ne e ferë, ne e qoveçke. Na që ako ima nekoj problem, treba da se reši so ubavo, a ne so ovakvi raboti. Prvo i prvo, treba oni na nas da ni napravat mesto, ako ne ne puštat ovde, normalno, da ni dadat mesto kaj što možeme nije da se da si rabotime. I normalno ke si plakjame. Da ni najdat mesto nije ne begamo davačkite. Nije će se platime taksata, naka ni go najdat naše to mesto. Shitësit kanë kërkuar që derisa të përfundoj rikonstruimi i Big Pazarit, ata të mbesin aty ku kanë qenë, por nga komuna e Qajirit dhe qyteti i Shkupit thonë se zgjidhja vetme është brendia e pazarit. Punojmë drejt këtij synimi për të mirën e të gjithve, edhe të shitësve, edhe shfrytëzuesve të komunikacionit rrugor. Ne kuptojmë se shitësit që operojnë në tezgat e paligjshme, investojnë shumë mund dhe përpjekje për të siguruar ekzistencën e tyre, dhe mu për këtë arsye në bashkëpunim me tregun e Shkupit, u kemi ofruar hapësirë në brendi të pazarit dhe në kushte të favorshme për ta. Në brendi të pazarit ka vend të mjaftueshëm, ndërsa në bashkëpunim me tregun e Shkupit, shitësve nuk u është kërkuar asqëra për tezgat aty. Ata shtojnë se është e rëndësishme të gjendet zgjidhje për problemet me të cilat ballafaqohen të gjithë qytetarët. Nga ana tjetër, shitësit kërkojnë takim me kryetarin e komunës së Qajirit dhe atë të qytetit të Shkupit, ndërsa paralajmërojnë se do të vazhdojnë të protestojnë derisa të gjendet një zgjidhje me të cilën do të pajtohen edhe ata. Pas përfundimit të projektit të Big Pazarit, pritet që të gjithë shitësit të akomodohen brenda pazarit.